ë po besoj me i moti, pasi që edhe publikisht e kena po, po të cilë është ajo hopi porë që këni bo drejt dëndosje, së kurin një antarësun le vizin dhe dëndosje? Filimi bashkëpunimit me levizën në vetëvendu ka qenë prej vitit e, 2013 14 dhejtët lokale kur patë kandidu e, shpenda ameti për kretarë Prishtinës në atë ko kam fillu, po ma shumë si një mbështetës edhe si një e, aktivist qytetar, duke im u angazhu për me ishty për para, si të mos fillimisht zxedjen e, për zxedjet lokale ku e, jo mundu pakten me, me, me rrejthin familjar në orme ndiku që me, me fitu e, komunën e Prishtines, e, Pastaj gjatë prej vitit 2013 deri në vitin 2016 ka qen, kam qenë më shumë si e, aktivist qytetar ku kam marr pjesë në ushtrisë së cilën e protest e cila ka qenë kryesisht për demarkacionin e Zaidnicën por ka marr pjesë si qytetar e jo kom bashku vetvendosi zyrtarisht në vitin 2016 dhe prej aty deri me datën një të tur të këti viti, kam qenë pjesë e levizje zë të ndosje, mendoj që ka qenë një storje e mire e të angazhimit, kontributit për vendin, i falenderoj gjithë aktivistët, kolegët, së cilin që edhe kemi bashkëpunu e dhe kemi rruptu, dheri këtu, mendoj që është dhëmë një kontribut i mirë gjatë gjithë asoj periudës, por që e kom po mund, mundsin dhe e, kom vlerësuar që është koha që të fillohet një projekt i ri i cili është më i dobishëm e për shkak të disa qendrimeve dhe ndryshimeve të cilat kanë ndodhur në lëvizjen vendosë gjatë këtyre katër viteve nuk kam dje veten pjesë ideologjike të lëvizjes së vendosë dhe për mua ka qenë pamundur të jem pjesë edhe më tutje por shkak që dallimet kanë qenë shumë të mëdha, ka qenë kauza e familjes ajo e cila ka qenë vendimtare dhe përfundimtare i ndamjes së rrugëve mes meje dhe lëvizjes vendosje. A keni poshtë herët, pak nësin lëvizjen vendosje e brandopartis? Apo është ky mendo ti fundit, këto 2-3 ditë e fundit kur erdhe kodi civil? Jo, nuk kam pas pak nasi, një, në politikë, gjithë doherë ka ato, mos shtyrit, mos pajtimet, për që por të kanë qenë të i kalushme, mirë po ajo arsua edhe momentumi ku unë kom nuk e shof vetën pjesë televizës dhe zendusi ka qenë iniciativa dhe insistimi i vazhdu shumë e, që e, kalohet kodi civil, madje edhe masa të cilat janë ndërmarrë ndaj aty në cilët e kanë kundërshtuar këtë kod, qoftë në kuvendin e Kosovës, qoftë në lëvizjen vendose për mua kanë qenë të papranueshme dhe ka qenë shajnë e qartë që nuk është hapësira e veprimit për mua në atë organizim politik.